Për çfarë ka qenë i njohur Luzi i vogël? Për çdo gjë. Për prodhimtari? Për gjitha. Aha. Edhe populli më i zgjuar këtu është. Më i zgjuar? Po. Më të mençmi. Po pse jeni më të zgjuar ju? Ja? Edhe ne të zgjuar jemi. Po nuk të thash ty. Po ti the më i zgjuar, do të thotë që jeni më të mirët. Më të mirët jena. E pse jeni më të mirët? Po jeni më të mirë se nata shtatë nuk vranë një këtu. Zandon, në veri u vranë në jug. Këtu asnjë, a? Asnjë s'është vrarë. E doni njëri tjetrin? Shumë e dum. Bravo. E dum shumë njëri Jeni paqësor. Shumë paqësor. A ke inat pse ai ka më shumë? S'kam inat kurrë. Bravo. Pse kam inat? I lumtë ai që punon. Bravo. Pa mo me djersë. Pa. Jo me pislik. Me pislik? S'e gëzon. Jo. Nuk e gëzon. E vërtetë është. Nuk jo veti? Ça ke punuar të të? Unë punëtor kom punu. Pa. Punëtor kom punu. Te vetë në kooperativë, vetë të mund pushë e fa ujë ka më deri këtë në ujë, se ti të trajnorë. Pa. Edhe jam gjallë, nuk kom vdekë. Edhe të kesh shëndet.